Të nderuar teleshikues mi mbrëma dhe mirë se vini në radio televizionin Adrianet. Emisioni sotëshëm është disi i veçantë, të ftuarit janë tre basketbolistë të Teutës, e cila sa përmbylli sezonin 2017-2018, kampionati në vënd të dytë, ndërkoj që fitoj dhe Superkupën, trefeu i parë komtar që vjen në durës që për vitit e largët 1965. Pa humbur kohë, dhe të prezentojmë të ftuarit, Erik Kops, Shabani, Kristi Goreja, njëkosisht edhe kapiteni ekipit, Everett Clemens. First of all, welcome. Thank you. And ta filloj me ty, Krist, pari ndoshta, e thash që Teuta e mbylli këtë sezon, vendi dytë në kampionat, ndërkohë edhe Superkupa. Një rezultat shumë më i mirë se sa i vitit kaluar, pavarësisht pretendimeve apo pavarësisht dëshirës suaj. Si e komentoni, si e shihni këtë sezon? Pra, tani umbyll gjithçka. Dhe ndoshta edhe ju jeni pak sa më të qetë për ta parë atë çfarë bëhet gjatë gjithë muajve që nga tetori i vitit kaluar deri më sot. Në radhë parë faleminderit për ftesën. Sigurisht mbyllja e sezonit me një humbje në finale është pak sa vështirë, por pasi kanë kaluar disa ditë dhe shikon të gjithë sezonin në përgjithësi nga një vështrim i jashtëm, mund të konsideroj një sezon mjaft i suksesshëm për ekipin ton, pasi arritëm tre finale, finalin e kupës, superkupës dhe finalin e kampionatit, ku fituam dhe finalin e superkupës, që ishte një trofej munguar në Durrës prej shumë vitesh, dhe nga rrethanat se si filloi sezoni deri këtu ku arritëm, mund të themi që ishte një sezon mjaft i mirë për ne dhe shpresojmë të vazhdojmë me të njëjtin ritëm në vitet e ardhshme. Guys, you both play for Teuta, but tani po u drejtohem si juve, Erik, ashtu edhe Everetit. Ju jeni të dy lojtarë që vini nga Shtetet e Bashkuara, me një tjetër eksperiencë, me një tjetër kulturë loje. Gjithsesi, keni luajtur për Teutën gjithë këto muaj dhe tani që sezoni u mbyll, cili do të ishte mendimi juaj? Po e filloj me ju, Erik. Cila do të ishte konsiderata juaj për këtë sezon? From my end point of the season, we have a very successful season. E para në të rësi, mendoj se sezoni ishte i suksesshëm. Ndoshta jo edhe aq i suksesshëm sa çdo të dëshironim, por duhet të jemi realistë dhe të pranojmë se ishte një sezon i mirë. Ne zhvilluam një gardë të fortë me Tiranën në të gjitha frontet. Fituam Superkupën, ndërkohë që me pak fat mund të kishim fituar edhe kampionatin. Everett, I'll get how you find it? I mean, Everett, do të doja edhe mendimin tuaj. Ju bashkë me ekipin luajtët në tri kompeticione, kampionati, kupa dhe superkupa. Në fund të sezonit, a ishte i mjaftueshëm rezultati që arritët? Yeah, for me, this is my first overseas experience. Unë dua të bëj një parantezë si fillim. Kjo ishte eksperienca ime e parë jashtë Shteteve të Bashkuara. Gjithçka ishte e re për mua, ekipi, mjedisi, gjithçka. Do të doja shumë të kishim fituar kampionatin. Më vjen keq që nuk mundëm, pasi shkuam deri në ndeshjen e fundit finale. Gjithsesi fituam Superkupën dhe them se bëm një sezon të mirë. Well, you mentioned it. It was your first season. Erik, po kthehem përsëri tek ju, duke u nisur pak edhe nga ajo që vuri në dukje Evereti, që ky sezon ishte eksperjenca e tij e parë jashtë Shteteve të Bashkuara. Dua t'ju pyes, si e përjetuat lojën me ekipin e Teutës? Por jo vetëm kjo, në fakt, si e përjetuat kohën që kaluat në Durrës? Ndoshta një konsideratë edhe për qytetin, për njerëzit. E kam pak të vështirë të gjej fjalët e duhura. Së pari, eksperjenca me Teutën ishte e bukur, si me ekipin, ashtu edhe me sportdashësit, të cilët na kanë mbështetur gjithmonë në çdo ndeshje. Pastaj nuk di ç'të them, por njerëzit këtu janë të mrekullueshëm, qyteti po ashtu. Sa herë që isha rrugës, qoftë për në stërvitje, apo edhe për të kaluar kohën, njerëzit më ndalonin, më përgëzonin. Durrësi është qytet simpatik, me njerëz të mrekullueshëm. Everett, I mean, the number of foreign players in Albania is not that big, and whether you want it or not... Të marrë pak edhe mendimin tuaj, Everett. Numri basketbolistëve të huaj tek ne nuk është aq i madh, dhe kjo ju bën ju lehtësisht të dalueshëm, lehtësisht të njohur. Nisur nga eksperjenca juaj, a u bën kjo jetën më të lehtë apo u krijon vështirësi?
At first it was Fillimi është gjithnjëherë i vështirë dhe kjo është e vërtet kudo, jo vetëm këtu në Shqipëri. Por pas një periudhe të parë përshtatje, gjithçka bëhet më e lehtë. Këtu dua të falenderoj edhe ekipin, i cili më ka mirëpritur dhe më ka ndihmuar që unë të familiarizohem sa më lehtë. Unë ja kam kaluar me të vërtet shumë mirë. Unë dhe ekipi jo gjithmonë kemi luajtur ashtu siç duhet, por jeta ime këtu, marrëdhëniet me njerëzit kanë qenë të shkëlqyera, aq të mira sa më duket sikur koha ka kaluar shumë shpejt. Chris, ndoshta një impresion tuaj, të dy janë shok skuadre, po që nuk janë, le të themi, shqiptar. Edhe kultura tyre mund të jetë ndryshe, mënyra se si ata i shohin gjërat mund të jetë ndryshe. Gjithsesi ju luani basketboll, don kjo është e përbashkëta juaj. Por si është luash me dy të huaj në ekip ose si është luash me këta dy djem në ekip, le të themi? Everett dhe Eriku kanë qenë një ndihmë e madhe për ekipin ton, kanë qenë dy shtyllat kryesore, mund të themi. Kanë sjell një kulturë tjetër basketbolli, kanë sjell kulturë nga vendet e veta ku kanë ardhur dhe eksperiencën e tyre dhe ne si ekip i ri që jemi kemi nevojë për eksperiencën e këtyre dy lojtarëve dhe na kanë ndihmuar shumë të rritemi edhe ne lojtarët e tjerë vendas që kemi luajtur për ekipin. Duke vazhduar pikërisht këtë që edhe thatë, si është marrëdhënia midis lojtarëve në ekip? Jo thjesht marrëdhënia midis një grupi lojtarësh që përbëjnë ekipin, por duke qenë se tashmë janë lojtarë dursak, po edhe jo dursak, do të thonë ka pengesa ndoshta apo basketbolli është ai që ju bashkon? Atëherë ne kemi një diferencë moshe shumë të vogël nga më i vogli te lojtari më i madh, domethënë luajmë 2-3 vite maksimumi dhe domethënë kemi të njëjtat gjëra që na interesojnë edhe kemi një marrëdhënie mjaft të mirë, domethënë shkojmë mirë me njëri tjetrin edhe kjo vetëse se u reflektua edhe në fushën e lojës ku luanim si grup edhe rezultatet erdhën fal grupit ton. I'm going to put to you the same question as I dua t'ju bëj edhe ju të njëjtën pyetje që i drejtova Kristit. Si ndjeheni kur jeni pjesë e një ekipi? E të njëjtit ekip me lojtarë shqiptar dhe si thuash me lojtarë jo shqiptar? Si ishin marrëdhëniet mes lojtarëve? Well, first of all, let me correct you. It's Albanian, Montenegrin. Para së gjithash, më lejoni të bëj një korrigjim të vogël. Në ekip janë lojtarë shqiptar, amerikan, por edhe malazez. Dhe që të jemi sinqert, ishte diçka e bukur, me të vërtetë e bukur. Tani në fillim pata vështirësi. Në ditët e para dukej sikur do të ishte e pamundur dhe këtu dua të kujtoj keqkuptimet që kisha me një nga lojtarët, me Brunon, veçanërisht. Por gjërat ndryshuan shumë shpejt. Me kalimin e kohës ne u mësuam me njëri tjetrin, u lidhëm shumë njëri me tjetrin, si të thuash, si mishi me thojin. Kjo ishte edhe arsyeja që të gjithë bashk patëm edhe një sezon të mirë. E vërtet, diçka edhe nga ju për këtë gjë? For me it was kind of like it was kind of easier cuz when I came they had already been playing together. Mendoj se un e kam pasur disi më të thjesht pasi ekipi kishte filluar të luante bashk. Pastaj edhe roli im në skuadër për të shpërndar topin bëri që të përshtatem më shpejt. Ne luajm basketboll, kështu që sapo kaluan ditët e para, gjithçka kaloi shumë mirë, si me lojtarët ashtu edhe me trajnerin. Me që ju e përmendët trajnerin, po pyes Kristin në fillim, më pas do të kthehem përsëri tek ju. Kristi, si është të punosh me një trajner i cili është trajneri huaj? Ndoshta mund të ketë vështirësitë veta? Nuk mendoj se ka vështirësitë veta. Unë kam punuar edhe me trajner të huaj më përpara dhe mendoj se eksperienca e trajnerëve tuaj ndihmon shumë basketbollin shqiptar, sidomos në lojtarët e ri që kemi nevojë për rritje profesioniste, na ndihmon shumë. Si është të punosh me një trajner të huaj? A ka vështirësi? Si ishte marrëdhënia juaj me trajnerin? Ai në fakt është nga mali i zi, nuk është shqiptar. A kishit ju vështirësi? My relationship with Boban was very, very good because one Boban actually. Marrëdhënia ime me trajnerin ka qenë shumë e mirë. Në fakt ishte Bobani që më ftoi të vija këtu për të luajtur, pavarësisht se nuk njiheshim personalisht. Pastaj ai nga ata njerëz që fletë zgjohet me basketbollin në mendje, kjo e bëri më të lehtë punën. Diskutonim për basketbollin dhe e gjenim gjuhën e përbashkët. Shumë shpejt u familiarizuam dhe nuk pata kurrë probleme. Ishte një eksperiencë e mirë. Started to learn to get to know each other and then on the court he actually is a young guy but he knows what he's doing and certain things so we just started to gel together. It's pretty good. How you
E vërtet, po ju. Si ishte marrëdhënia juaj me trajnerin Boba Ninić? As well as Eric, he's a person who reached out to me and got me over as well. Në të vërtet, edhe unë erdha tek Teuta pasi u kontaktova pikërisht nga ky trajner. Megjithatë, ai është trajneri dhe ne luajmë sipas udhëzimeve të tij. Por dua të vënë në dukje se Bobani është një trajner që të lejon të luash brenda sistemit të tij të lojës, por ai të lejon të luash, edhe unë jam ndjer shumë mirë. You got a coach that allows you to be yourself, then it's a great situation. Kristi, ta ndrojmë pak ndoshta le të themi tematikën edhe t'i kthehemi basketbollit. Jo se deri tani nuk po flitim për basketbollin, po t'i kthehemi ndeshjeve. Sezoni u mbyll. Mund të jetë e vështirë ndoshta, po gjithsesi cila ishte ndeshja që ju ka lënë, le të themi, mbresa më shumë? Mbresa ndoshta për fitore, po ndoshta edhe për humbje. Don se të dyja janë pjesë e lojës. Po cila është ajo ndeshje që edhe ju ka gëzuar më tepër, por edhe mund t'ju ketë hidhuruar më tepër? Ka pasur shumë ndeshje gjatë sezonit që ja vlen për të kujtuar. Mund të filloj me të parën që kemi luajtur në dhjetor kundra Partizanit, që ishim nga minus 23 pikë në mesin e periodës tretë, arritëm ta kthenim dhe të fitonim brenda në Tiranë. Ka qenë ndeshja e parë e fazës dytë ndaj Vllaznisë, ku edhe atje ishim me minus 20 ca pikë, diçka e tillë, dhe prapë arritëm ta kthenim dhe atje me shtesë. Ka qenë ndeshje me Vllaznin këtu, ku me 30 sekonda lojë ishim 5 pikë mbrapa dhe arritëm ta kthenim lojën. Ka qenë finalja e Superkupës që do mbahet më gjatë. Dhe ndeshja që do të mbetet e fiksuar gjatë do jetë edhe ndeshja 5 me Tiranën, sepse ishte një mundësi e artë për ne, por mungesa e eksperiencës na ndëshkoi pak. Erik, the season is over and looking back, what would be the... Siç edhe përmenda teksa pyeta Kristin, tani sezoni u mbyll. Cila do të ishte ajo ndeshje që ju do të kujtonit më shumë? Ndoshta jo një ndeshje e vetme, gjithsesi ato momente që ju kanë mbetur në mendje. Either for the good reasons or for the bad reasons. We lost the one game, we lost the Vaznia coming off the break. Nuk kam për ta haruar ndeshjen që humbëm me Vllaznin. Në sekondat e fundit, ende më kujtohet ajo ndeshje. Ndoshta ishte edhe fillimi për mua, pasi si me Vllaznin, ashtu edhe me Partizanin më pas, bënte shumë ftohtë. Unë nuk isha mësuar. Nuk kam për t'i haruar atë ndeshje. Jo aq për lojën, se sa për eksperiencën që pata. Not because of how I played, just because of the experience of the type of game. Everett. E vërtet, për ju cila do të ishte ajo ndeshje që nuk do ta harronit kurrë? I'm gonna go with winning the Super Cup. Just the overall. Për mua së pari do të ishte finalja e Superkupës. Gjithçka për atë ndeshje do të mbetet e paharruar. Që nga përgatitjet e deri tek vetë ndeshja. Të gjithëve ne lojtarëve na lexoi në sy dëshira për të fituar. Edhe atmosfera para ndeshjes ishte e veçantë, pasi fitoria ishte kulmi, një eksperiencë e papërsërishme. And just knowing that all the work you put in is it got you somewhere. That's the, you know, that's a, well, technically you stole the trophy. And it's still we won it. At that point it was ours, right? Well, the finals were played on the rule of best of five. Yeah. And during the five matches you played against Tirana. Le të flasim pak për finalet e kampionatit kundër Tiranës. Teuta luajti 5 ndeshje. Tirana fitoi 3 dhe Teuta 2. Por ajo që dua të vë në dukje është se pas 5 ndeshjeve pikët e shënuara ishin një lloj. Si ju, ashtu edhe Tirana shënua të njëjtin numër pikësh. Çfarë ndjesie ju jep ky fakt? Mund edhe ta kishit fituar finalet apo jo? Yeah, definitely we could have won it. Definitely. It's just certain things like
Kur e mendoj tani jam i sigurt se mund ta kishim fituar finalen, padyshim që mund të kishim fituar, por nuk duhet të harrojmë se Tirana është një ekip me eksperiencë. Ne shpesh diskutonim me ekipin se do të vinte pikërisht momenti që fitoria do të varej vetëm nga gjërat e vogla, nga gabimet që mund të bënim dhe ashtu ndodhi. Ata përfituan nga gabimet tona, por nuk duhet të humbasim shpresën, pasi Teuta është ekip i ri, djemt janë të rinj, thuajse të gjithë 20 vjeçar. Ndërkohë që lojtarët e Tiranës kanë shumë vite eksperiencë, disa kanë luajtur edhe në nivel evropian, në Gjermani apo në vendet të tjera në Ballkan, por e përsëris, mund ta kishim fituar, por janë disa gabime si skuadër që na kushtuan shumë. Sinqerisht, edhe tani mendoj se mund t'i kishim mundur. Pajse në të gjitha ndeshjet kundër tyre, ne kemi humbur në momentet e fundit. Every game we was up 10 points every game going into the fourth quarter. Except for game 5. Mas 5 ndeshjeve të serisë së finaleve, pikavarazhi ishte i njëjtë. Don mund të jetë rastësi, mund të jetë, nuk e di, po pa rëndësi ka. Të dyja ekipet shënohen nga 386 pikë. Mos qofsha gabim, e kam shënuar këtu diku. Po, 386 pikë, ndërkohë që Tirana fitoi 3 ndeshje dhe Durrësi Teuta vetëm 2. Don një tregues ndoshta që Teuta dhe mund t'ia kishte dalë në fund. Kjo tregon që gjithë ndeshjet kanë qenë të rivalizuara. Kanë qenë 2 ose 3 aksione loje që kanë bërë diferencën në çdo ndeshje. Ndeshja e parë kemi fituar ne me 3 pikë, dytën e kemi humbur ne me 3 pikë. Ndeshjen e tretë kanë fituar ata me 2 pikë. Pastaj në dy ndeshjet e tjera ka qenë diferenca pak më e madhe, po duhet le të themi që mos eksperjenca jon në momente finale na ka kushtuar këto finale. E vërtet. Let's talk about the finals. I mean the championship. E vërtet, me që jemi duke folur për ndeshjet finale. Teuta dhe Tirana ishin aty, thuaj se barës, por në fund, fitoj Tirana. A mund t'ja kishte dalë Teuta? A mund t'ja kishte fituar ju kampionatin? Could you have done it? I mean, could Teuta have won the championship? Oh yeah, of course. Apart from the reasons maybe or whatever that is, but just the feeling. We most definitely could have won. Sigurisht që mund ta kishim fituar. Për fat të keq fitoi Tirana, por ne mund t'ia kishim dalë. Por duhet ta pranojmë, bëm gabime në ndeshjen e fundit. Në fund të fundit, ky është edhe basketbolli. Bën gabime dhe humbet, por nxjerr edhe mësime për të ardhmen. Megjithatë jam i sigurt se mund të fitonim. We most definitely could have won. Duhet të bëj një pyetje, ndoshta disi pak ndryshe. Po gjithsesi për të treja ju është e njëjta pyetje. Tashmë është koha që ju le të themi të pushoni pas përfundimit të këtij sezoni, ndërkohë që fillon sezoni tjetër. Kristi, do vazhdoni të militoni me Teutën? Besoj se po. Do vazhdoj të jem pjesë e ekipit. Erik, I'll ask you ever as well. This season is over yet. Erik, do të kisha edhe për ju një pyetje të ngjashme. Ky sezon u mbyll dhe tashmë nisin përgatitjet për të ardhmen. Cilat janë planet tuaja? Çfarë do të bëni? A do t'ju shohim përsëri të luani për Teutën? To be completely honest right now, I really don't know yet because që të jem tërësisht i sinqert, nuk e di. Ne sapo mbyllëm sezonin dhe ajo që mendoj tani është të kthehem në shtëpi, të kaloj kohë me familjen dhe pastaj them të diskutoj me agjentin tim për atë se çfarë mund të ndodh në të ardhmen. Tani për tani, sinqerisht nuk mund të them dot. As po dhe as jo, çdo gjë është e mundur. Këtu ndjehem mirë, më pëlqen qyteti, njerëzit, sportdashësit, klubi gjithashtu. Unë kam detyrim moral të paktën që para se të vi puna tek marrja e vendimit, të diskutoj edhe një herë me klubin këtu. Megjithatë, çdo gjë ka kohën e vet. Për momentin, ajo që mund të them është se nuk e di. E vërtet, do doja edhe nga ju një mendim. A keni një projekt për të ardhmen? A do të rikthehemi? My answer is the same with Eric.
Nuk dua të përsëris ato që tha Eriku, por më duhet të theksoj se është ende herët për të folur për ndonjë vendim për të ardhmen. Ne ende jemi duke folur për këtë sezon, për gjërat që arritëm, për ato që mund t'ia kishim arritur. Prandaj them se është ende herët. Ende nuk kam nisur të mendoj për sezonin e ardhshëm. Gjithçka është e hapur. Padyshim që do të bisedoj me klubin këtu, por ende nuk kam marr asnjë vendim. And it's funny you said that because he just was telling me yesterday, are you going to stop talking? Pikërisht ashtu është. Ne ende flasim për ndeshjet që sapo lan pas. Nuk na shiten nga mendja. Prandaj nuk është aq e lehtë në këtë moment të vendosësh për të ardhmen. Pasi të qetësohemi, them do vi momenti i duhur edhe për atë vendim. But it's not going to be a lot of time before my next decision. Yeah, I'll say that. Yeah, but still. Well, I mean, you mentioned it. The city is nice, the people are nice to you, and I would like to point out something which, I mean, even in Durrës doesn't happen every day, because you won the Super Cup. Ju vetë e përmendët se jeni ende me ethet e sezonit që sapo u mbyll. Ju fituat Superkupën, një ngjarje veçantë kjo. Një trofe të tillë, Durrësi nuk e kishte parë prej shumë kohësh. Me këtë rast ju pritet edhe nga kryetari i bashkisë. Besoj se ishte një eksperiencë ndryshe kjo. Çfarë ndjesie ju dha ky takim? For something like me, I'm a kid from the inner city of Philadelphia, of America. It's a beautiful thing. Për mua personalisht ishte diçka e pazakont. Shumë e bukur doja të thoja. Unë vi nga larg, nga Shtetet e Bashkuara, dhe as që e kisha imaginuar të isha pjesë e një takimi me kryetarin e bashkisë së Durrësit, të një qyteti mira kilometra larg vendlindjes sime, ishte më të vërtet diçka e bukur. Clemens, e vërtet, si do ta përshkruanit ju një takim të tillë? It was a dope experience for me. Ishte me të vërtet diçka e pazakontë, të takosh dhe të ulësh në një tavolinë me kryetarin e bashkisë. Nga ana tjetër, them se e meritonim, ne fituam. Teuta bëri diçka të mirë për qytetin. It means that you're doing something right. Well, exactly. In many ways I think you are doing something right. I mean the whole team, the Teuta, the basketball in Durrës. This season was... Më lejoni të shkoj mendimi tuaj, se Teuta bëri diçka të mirë për qytetin. Ju dhe basketbolli dursak shënuat një arritje të veçantë. Në këtë këndvështrim dua mendimin tuaj. Si e shihni të ardhmen e basketbollit në Durrës? A ka nevojë për ndërhyrje, për përmirësime? A ka nevojë që qyteti dhe klubi të ndryshojnë diçka? To do things better, to change things for the better, is there any... I'm not sure, you train every day in the court, but is there something that us, the city, the organization, the club, must do to make things better for you, for the team? To train better, to achieve better results? I feel as if everything is in the right direction. Mendoj se gjërat janë në drejtimin e duhur. Gjithnjë ka vend për më shumë, gjithnjë ka vend për përmirësime. Por rruga e nisur është rruga e duhur. Cilësia është rritur, numri i sportasve shtohet dita ditës, edhe fitoret e ekipit janë shtuar. I feel as if this is a great place for people to play at, and I feel as if everything is in the right direction. Kristi, e mira s'ka fund, kështu themi ne shqiptarët, edhe është më së vërtet kam përshtypjen, por Teuta më vërtet ka ardhur në rritje vit pas viti. Por gjithsesi gjithmonë ka vend për përmirësime. Mendoni se duhet përmirësohet diçka, nuk them në ekip, po në të gjithë strukturën dhe infrastrukturën e basketbollit, e sportit, e nuk e di, që ndoshta Teuta më vërtet të kur ta fitoj titullin, ta fitoj ashtu siç duhet. Tërë, normalisht që e mira s'ka fund, kushtet ku ne bëjmë stërvitje, le të themi, nuk janë më të mirat ku... Do shta jo të krahasueshme si me Tiranën. Me Tiranën, po janë kushtet të mira, do me thëmë, për Shqipëri, por për të bërë një hap tjetër, ka nevoj për disa regulime në palatën e sportit dhe shpresojmë që të bëhen shpejt në të ardhmen, që edhe ne të arrim të luajmë me nivellet jashtme europiane, me kushtet e tyre, edhe ajo përmirësimi infrastrukturës dhe rritja e ekipit graduale do të sjellë rritjen e interesimit të njerëzve, do të rrisë interesin e fëmijëve që do të duan të merren me këtë sport, do sjellë breza të ri lojtarësh dhe kjo do të
si edhe një rritje të përgjithshme të basketbollit të Durrësit edhe të Shqipërisë. Ma dogje pyetjen, po unë gjithsesi do ta bëj. Dashje pa dashje, kur fiton, bëhesh edhe një lloj modeli. Bëhesh model për të rritë. Si e shikoni basketbollin, por nga këndvështrimi i të rinjve, në kuptimin që a ka të ardhme basketbollin Durrës dhe çfarë mund t'i mësoni ju atyre, ose çfarë mesazhi mund t'i jepni ju atyre? Tërë, duke qenë se ekipi jon ka pasur një farë suksesi këto videt e fundit, edhe interesi fëmijëve është shtuar mjaft për lojën e basketbollit, po të shohësh pallatin e sportit ka shumë fëmijë që vinë edhe interesohen të luajnë, shef edhe në pas stërvitjes tonë janë fëmijët që bënë stërvitje dhe ndoshta jo të gjithë do të bëjnë lojtar basketbolli, po 2 ose 3 mund të dalin dhe mund të jetë në ardhmja e qytetit edhe ekipit të Durrësit. Eric, I would like to have an impression from you in the sense that you have been playing basketball here in Durrës but living here as well. And how you look at the basketball? Eric, do të doja dhe mendimin tuaj këtu. Ju luani basketbol për të utën, por ju edhe jetoni në Durrës, ju jeni pjesë e jetës e qytetit tashmë. Duke parë edhe të rinjt, interesimin e tyre për basketbolin, si e shihni të ardhmen e këtij sporti në Durrës? Cili do të ishte mesazhi juaj për basketbollistët e rinj? For the youth, well, I would say the same thing as older guys was telling me when I was coming up. Just keep working on your game. Unë të rinjve do ju thoja të njëjtën gjë që më kanë thënë mua kur isha i ri. Stërvituni shumë, dëgjoni trajnerët dhe asnjëherë mos harroni shkollën. Nëse do të pyesni nëse a është puna me të rinjt në drejtimin e duhur, them se është në drejtimin e duhur. Ata stërviten rregullisht në pallatin e sportit. Shpesh na prisnin ne që të mbaronim stërvitjet tona dhe të fillonin ata. Stërvitja është e rëndësishme, pastaj edhe rezultatet do të vinë. Keep training, like after like your season is over, like keep training to keep becoming a better basketball player. Maybe the conditions you train or ndoshta kushtet e stërvitjes mund të ishin edhe më të mira. Gjithsesi, ju mendoni se basketbolli e ka të ardhmen e sigurt? Hope for a better basketball future. Yeah. It's just it always it come down. Padyshim. Përmirësime duhen, por në fund gjithçka varet nga vullneti dhe dëshira. Kur unë isha fëmijë, diçka si 14 vjeç, nuk kisha ditë që të mos stërvitesha. Koha ime e lirë ishte basketbolli, gjithnjë duke u përpjekur për të mësuar. Kristi, ju pak më parë të përmendët faktin që Teuta ka nevoj përmisohet jo vetëm ekipi, por le të themi gjithë shka që ka të bëjë me basketbolin, me qëllim që Teuta të bëhet e barabart edhe me ekipet e tjera të niveleve më të larta, edhe të niveleve europiane. Në këtë pikë duhet ju pyes diçka. Federata Shqiptare e Basketbolit ka ftuar, le të themi, Teutën të bëhet pjesë e përfaqësimit të vendit tonë, pra të së bashku me Tiranën, për në Ligën e Kampioneve, për në Champions League. Si e ndjeni këtë lloj, le të themi, nuk pa them vlerësim, sepse është gjë e merituar për ju, për gjithë ekipin, por është e uta gati për të përballë me nivelet? Tërë, mendoj që është një gjë shumë e mirë që ka ardhur ftesa për Champions League-ën e FIBA-s. Mendoj se jemi akoma shumë larg të luajmë në nivellet e Champions League-s, po në një ligë më rajonale, për shembull si Balkan League, mund edhe të luajmë, por që të luajmë në këtë ligë duan infrastruktura, pallati sportit, domethënë duhet të rikonstruktohet dhe të sillet në sipas standardeve, në standarde të nevojshme, dhe gjithashtu duhen edhe sponsorizimet për ekipin, do më thonë, sepse po ta mendosh Tirana që luajti si vjet në Balkan League, ka pasur tre fishin e budgetit tonë, kështu që duen. Me gjitha të unë duhet të kështë diçka, dëshira nuk ju më nga në besoj. Jo, normalisht. Kur një lojtare jepet mundësia të luaj në këto nivele, normalisht që të dojtë të konkuroj. Well, the Basketball Federation, I was asking Kristi and I'll put the same, I guess. The Basketball Federation of Albania has invited Teuta to take part. Në vijim të asaj që tha edhe Kristi,
duke ditur ftesën e ardhur nga Federata e Basketbollit që Teuta të marrë pjesë në Ligën e Kampionëve. Si e shihni këtë ftesë të ardhur? Cili është mendimi juaj për pjesëmarrjen në aktivitetet e nivelit evropian? Take part or championship? Well, championships? So you're talking about the Balkan League? Yep, right? Exactly. No, I mean the European Champions level. Champions League. Just got today an email. Oh, that's big time actually. Mm-hmm. That's like high level. Padyshim që nuk është gjë e vogël. Përkundrazi, është niveli më I lartë I basketbollit. Kjo është edhe treguese ajo çfarë ne bëm këtë vit, ajo që ne arritëm ka rënë në sy. Të bën të ndihesh mirë, pasi lodhja, përpjekjet tona si ekip, rezultatet që arritëm kanë dhënë frytet e veta. No, I think you got the question right and you got the answer right. Clemens, I mean, the invitation is not something which happens every day. Everett, ftesa për të marrë pjesë në aktivitetet evropiane të basketbollit nuk vjen çdo ditë, nuk është një gjë e vogël. Por dua të di mendimin tuaj. A është Teuta e përgatitur për të luajtur në një nivel të tillë basketbolli? No, not at all. And how you feel about it in the sense that is Teuta ready to play? I think sorry. Yeah. I thought as if patjetër që ftesa nuk është gjë e vogël. Por a është Teuta gati? Unë di vetëm një mënyrë për t'i dhënë përgjigje kësaj pytje. Të shkosh atje dhe të luash. Fusha e basketbollit është kudo një lloj, edhe topi është kudo një lloj. Asgjë nuk e pegon Teutën që të tregojë më të mirën e vet. Pastaj ne të gjithë duam të luajmë kundër më të mirëve, pasi është e vetmja mënyrë për t'u përmirësuar. Whether we want it or not, I mean we I'll put you the last question. So duam apo nuk duam, minutazhi ton po I vjen fundi. Dhe unë do t'ju drejtoj edhe pyetjet e fundit. Tashmë është koha që ju të ktheheni në shtëpi, tek familjet tuaja. Nëse do t'ju kemi përsëri me Teutën sezonin tjetër, kjo është diçka që do të vendoset në një tjetër vend, në një tjetër kohë. Ajo që do të kisha unë në fund është si do ta kujtoni ju këtë eksperiencë të kaluar në Durrës me Teutën. For me personally, I'm most definitely going to share it. This is, like I said, this is my first professional season. This is like my first time being out the country this long. Like this is like. Unë do ta kujtoj si eksperiencën time më të veçantë. Hera e parë që luaj si profesionist, hera e parë që luaj jashtë vendit, por jo vetëm kaq. Eksperienca që pata këtu, koha që kalova, ishte me të vërtetë e bukur. Një gjë krejt ndryshe nga ajo që isha mësuar në shtëpi, por shumë e bukur gjithsesi. Pastaj e ardhmja nuk dihet, askush nuk e di se ç'do të ndodhë nesër, por fitoren e Superkupës do ta kujtojnë gjatë të gjithë. We won a Super Cup, no matter what happens in life, no matter what happens in the future. You're going to always have the Super Cup. Listen, man. You will have your name. You will always be a champion. You will always be a champion. Listen, man. Yeah, 90 years from now, so, man. By the time I, Allah willing, I can live for a long time. But if I don't, man, by the time I get out of here, off this world, people will still know Eric Copes as we won a Super Cup. Edhe pas shumë vitesh, edhe pse ndoshta unë nuk do të jem më në këtë botë, njerëzit do ta kujtojnë Superkupën. Njerëzit do të thonë se Eric Copes luante me Teutën në atë kohë. Prandaj, pavarësisht asaj që do të ndodh në të ardhmen, ky sezon do të mbetet I paharrueshëm. Ishte me të vërtetë diçka shumë e bukur, kur nuk kam për të harruar. Ajo që ne bëm si ekip ishte diçka e veçantë dhe kjo e bën edhe eksperiencën time këtu shumë të veçantë. Nuk di ç'të them tjetër veçse faleminderit të gjithëve. For that and your guys on that roster, y'all are a special group of guys, so it's just a beautiful feeling, man. Like I'm ecstatic. You can tell that I go home tomorrow, I won a cup championship. It's just Man, thank you. That's all I gotta say. You jeni kapiteni I ekipit. Normalisht më bani mbi supe për te I barës së lojës, për dhe barën, le themi, të për të mbajtur ekipin bashk, ndoshta, për të motivuar ekipin, për të drejtuar ekipin, por jo vetëm për këtë sezon që u mbyll, por edhe për të ardhmen. Çfarë premton Teuta për sezonin tjetër? Ose, le të themi, si do jetë sezoni tjetër
në këndvështrimin e një lojtari siç jeni ju, që doni të luani basketbol, po edhe të kapitenit të ekipit që don që këtë ekip që Teuta më vërtet është një ekip basketbolli, po që nuk është si të gjithë ekipet e tjera të basketbollit, po është përfaqësuesi e këtij qyteti. Don nuk është le të themi një ekip çfarëdo basketbolli, siç mund të jenë shumë ekipe basketbolli siç mund të ketë, por është ekipi që përfaqëson qytetin. Normalisht që si dorësak edhe si kapiteni të Utës është një kënaqësi e madhe të luash për ekipin e qytetit tënd dhe gjithmonë do duash më të mirën për ekipin e qytetit tënd dhe shpresoj që të vazhdojmë edhe në të ardhmen të rrisim nivelin e performancës dhe të rrisim të vazhdojmë të kemi suksese dhe do vazhdojmë besoj me të njëjtin ritëm. Shohim si do jetë sezoni tjetër, kemi akoma shumë kohë përpara dhe shumë punë për të bërë deri sa të arrijmë ajo pikë, por jemi gati. Atëherë unë ju falenderoj që e para pranuat thesën dhe e dyta që patëm këtë bisedë simpatike, besoj. Dhe ju uroj më të mirat për sezonin e ardhshëm. Guys, thank you. And I wish you all the best and I wish to see you again, I guess. Thank you. Appreciate it. Të nderuar teleshikues, ju falenderoj për vëmendjen. Ishim bashkë me tre basketbolistët e ekipit të Utës, diskutuam rreth asaj çfarë ndodhi në sezonin që sapo mbyll, por diskutuam diçka edhe rreth dëshirave të tyre edhe rreth të ardhmes për sezonin tjetër. Deri në emisionin e ardhshëm, bashkë natë me mirë.